Për të biseduar më shumë mbi seancën e sot me të parlamentit, kam në studio gazetarin kolegon Ardit Hoxha. Ardit, përshëndetje, mirëse. Përshëndetje, lirë, mirëse të gje. E këndi e, e kur gjithë gjithë ditës zhvillimin e parlamentit të Shqipëri, i cili sot bëri disa ndryshime në qeveri, nuk u morë për bazë kërkesa për debat të Enkelej Dalibeja, gjithashtu edhe interpellanca e Ina Zhupës. Nëse do të bënim një përmledhje gjithë zhvillimit. Në fakt, pas mbyllet së kuvendit javën e shkuar, mbyllet së sesionit parlamentar, kemi pasur dy seanca të kuvendit, e para ishte seanca e posaqme solemne për betimin e presidentit e ri Ber Beran Begaj dhe kjo seance sotme për votimin e dy dekreteve për ndryshimet në qeveri që kështë e kërkuar Kryeministri Rama që largoj Zotin Ahmetaj si minister shteti për indërtimin dhe zëvëndës Kryministr për ta zëvëndësuar si zvëndës, zvëndës kërëministrit, në postin e zvëndës kërëministrit me zonjën Belinda Baluku, dhe për të ngritur, le themi një ministri të re, po që do tjetë ministri pa portofol, do tjetë pra minister shteti, zonja Duka, që do të ketë në kujdesin e sajtë veçantë, procesin e integrimit, duke bashkan gjithur sigurisht edhe rolin e kryo negociatores, vënd që në fakt dheri para pak ditësh, është mbajdur nga Zoti Zef Mazi. Për të këtër të kë seansa, është e vërtet që nuk pati as debate, as diskutime për vetë momenteve kur është kërkuar fjala për procedur nga Zoti Alibej, për shkak se uh, në të tila rastet, pra justifikimi ose mësak pretendimi që është bërë nga kretaria kuvendit është se në seancat kur votohet ndryshimi i qeveris nuk ka debat, ndërsa nga nga tjetër partia demokratike e ka kundrështuar në informinu e ka edhur poshtë të pretendim duke theksuar se ka qenë vetë kërëministri Rama i cili në postimin e ti në rrede sociale ka theksuar që po bëhen këto ndryshime me, me qëllimin që tashmë të kalohet të ndryshoj prioriteti qeveris nga procesi rindërtimit tek procesi integrimit. Dhe ky ndryshim i prioriteteve të qeveris, pra në thelë bështë ndryshim i programit të, të qeveris, si pas partiz demokratike, grupit parlamentar të saj, përbënd të një shkak dhe një motiv të qartë, se përse do duhet të, të kishtë debat dhe diskutime edhe nga ana e deputetve të opozitës si që të dhe ti nuk u pranua, ishte rëzuar edhe më herët, si që më herët ishte rëzuar edhe kërkesa për interpellance zonjës Zhupa, por gjasat janë shumë të mdhaja, edhe sinjalet kanë qënë të forta, sidomos në 2 apo 3 dit të fundit, që kjo seance sotme mund të mosjet e fundit uh, seance para se të rinis, uh, rinis parlamentin e sesionin e ri parlamentar në shtator. Mund të kemi një seance, ende nuk vendosur, ka si gjithë vendosur, kanë qënë diskutime uh, apo letemi uh, fjal në, në koridorit e parlamentit, që kjo seance e posaqme mund të kërkohet uh, duke, uh, duke marrë shkas nga uh, situata kryurë dy dytë dhe fundit me uh, gjithë që është jene dosjeve dhe kërkesës që ka bërë autoriteti dosjeve për të bërë një ndryshim në ligjin e vitit 2015, që dojë mundëson të këti institucionit për të bërë verifikimin e personave, letemi që e kanë marë certifikatet dhe sigurisë edhe nga dy komisionet e famshme, Bejani dhe, dhe Mezini. Por, kjo seancë ende nuk është e konfirmuar, ende nuk është e vendosur gjë, do duhet një urdër i kretares Lidita Nikola për të përcaktuar nëse do e kemi këtë, apo gjithë debati do të lihet për të spostuar në shtator ku do të njëzë dhe sezon i ri politikë. Po, në fakt, nuk u shmangën në asot deklaratat në lidhje me dosjet e ishë sigurimit të shtetit, edhe ditën e asot me po. por, dërko, deklaratat forta ka pasur gjithashtu jash parlamentit, eh? kujtojmë Zoti Berisha ka bërë si një deklarat, Zoti Vasili, Zoti Nga... Si që bënë në fakt. Po, në fakt, duke të regjur vëmën njën, duke... Po, Zoti Berisha në fakt e ka këthyr praktik të, të zakonshme deklaratën e ti në oborë në kuvendit, që nga momenti kur letemi ka marrë drejtimin e Partisë demokratike, por ndoshtë edhe më herë në këtë legislatur parlamentare. Zoti Berisha ka tentuar disa herë që të letemi të replikoj apo të, të marrë kohën e ti në, në foltore në kuvendit. Në shumë raste i është më huar kjo, duke përdorur dhe artificat dhe, dhe klauzolat e veçanta në në regulore në kuvendit dhe si zgjidhje për të marrë kohën dhe për të thënë atë që a i me Zotë i Berisha ka zgjithu gjithë më foltoren, jashtë parlamentit, pra ku janë të vendosura kamrat e të gjitha televizionave dhe aty ka shperu mendimin e ti. Sot zgjohi të bëjt njëti një gjë, uh, vazhdoj me sulmet uh, ndaj uh, qeveris, ndaj kërëministri rama për mënyrën se si uh, u bën këto ndryshime dhe në fund në fakt është përgjigjur dhe një pyetjes, pyetjes onë Uh, se, se si ndihej në një dit të veçantë uh, si të kjo dita sot me ku festohi një qindë vjetori i mardhënjeve Shqipëri e dhe bashkuara, Zoti Berisha është presidenti i parë uh, i Shqipri, si cili ka shkuar, ka hyrë në, në shtëpin e bardë, por nuk ishte iftuar në ceremoninë zyrtare të organizuar nga ambasata, sigurisht për shkak të pozicionimit që tashmë uh, Departamenti Amerikani i Shtetit ka marrë kundrejt të ti duke shpalur uh, non grata. Zoti Berisha në faktu përgjigjë, zgjodi që të përgjigjej me një me i batu duke theksuar se do të preferoj ta festoj këtë ditë veçant me qytetarët e mirë, e mirë ditës dhe festa si pas ti me Zotin Rama dhe Zotin Bala në, në ambasad është njëjtë si vizita e Zotit Tahiri pak vite me parë në e Barë. Ka bërë një paralele me, me një ndodhit disa vite me parë njësore dhe nga fakti që Zoti Tahiri tashmë është, është në qeli. Po, qartë, të rritë mund të falenderoj të për gjithë të përmledhje përsa i përket se anë sësot me të parlamentit. Rëndërit me.